Aspirantët për drejtues të shkollave janë ngarkuar me detyra të ndryshme nga shkolla e drejtorëve, edhe një nga këto detyra ka përfunduar me sukses për zonjën Suela Ymeraj, e cila ka realizuar edhe një historik për shkollën Dremeda dhe ka sjellë atë në formën një libri me historinë 38 vjeçare, por edhe me aktualitetin e shkollës sot. Në kuadrin e shkollës CSL, shkollës e drejtorave, ne na është dhënë që të kryejmë të realizojmë një projekt të shkolla Andrej Mjeda në lidhje me ecurinë e kësaj shkolle në vite. Për këtë arsye ne zgjodhëm e pamë me vend që të merreshim dhe të ndërtoshim historikun e saj brenda faqeve të një libri. Kjo për vetë faktin se shkolla megjithse ka pak vite, nuk është se ka një histori shumë të hapur në vite, të shtrirë, ajo ka shumë histori brenda saj. Pra ka ngjarje, ka punë, veprimtari të drejtorave, të mësuesave dhe të nxënësve në vite. Për këtë arsye pamë si me vend që të krijonim një libër. Pra brenda faqeve të saj ne arrim me pa vitet e punës së këtyre drejtorave, vitet e punës së këtyre mësuesave dhe të nxënësve, aktivitetet, projektet në vite. Me këtë libër ne arrim që ato t'i njoftojmë ose t'i vëmë në djeni, edhe më tepër se çfarë realizohet, cilët janë aktivitetet dhe çfarë marrin dhe çfarë arrin me marr fëmijët brenda mureve të kësaj shkolle. Për gjithë punën e realizume në brenda këti libri, unë falenderoj shumë edhe trajnusën time Alkida Hase. Edhe kolegje e saj e Leva Gjabia është ngarkuar të punoj në këtë shkollë, por në pjesën e muzeut që do të pasurohet së shpejti në bashkëpunim me bashkinë e qytetit. Ne i qyshën fillim, jena qyshën dhe të orë, që shikojmë problematikat që hasen të shkollat. Kja është një shkollë shumë e mirë, me aktivitete shumë të mira, me background shumë të mirë, si me mësusa, si me nxënësa. Dhe ne vërejtëm një historik të mirë. Kolegja mori një libër, pra mori disa evenimente që ka bërë shkolla, nërsa unë kam vendosë me bërë muzeumen. Aktiviteti i bashkojë së bashku drejtorë të shkollave ndër vite, mësues aktual dhe mësues në pension, të gjithë me një të përbashkët dashurinë për shkollën Dremjeda. Libri realizuar nga aspirantja për drejtore Suela Ymeraj ka një vlerë të madhe për breza që do të vinë.